pak detyre ministrisë tonë ka qenë që përmes një kontrate që e kemi pas, ta përcaktojmë stabilitetin e urës mbi lumin Ibër dhe ne kemi zhvillu të gjitha ato procedura, testimet dhe dje kemi marrë raportin preliminar, draft raportin, i cili në bazë të matjeve që janë bë, në bazë të testimeve që janë bë, konstaton se ura është stabile, pa asnjë kufizim ngarkesash mbi urë në bazë të gjitha normave të projektimit sipas normave të Eurokodit. Ne po e presim raportin final i cili do të vjen shpejt, brenda disa ditëve. Që ta kemi raportin final, mirë po nuk presim që do të ketë ndonjë ndryshim, sepse metodat të cilat janë përdorur për testime janë metoda shumë të avancuara, instrumentet të cilat janë përdorur për testime janë shumë të avancuara dhe nuk do të ketë ndonjë ndryshim. Pra, ura mbi lumin Ibër është stabile dhe është e gatshme që të qarkullojnë jo vetëm këmbësorët, por edhe automjetet.